Sot përkujtojmë në Shkodër 13 dhjetorin e vitit 1990. 30 vite më përpara në Shkodër një ngjarje shumë e rëndësishme shënoi historinë e ndryshimeve në Shqipëri. Shemja e bustit të Enverit ishte gesti që të rinjtë shkodran dhe qytetarët e Shkodrës morën përsipër duke marrë mbisupe një risk shumë të madh. Sot pas 30 vitesh situata në Shqipëri nuk është as pak e qetë, por kundrazi, në një konflikt shumë të madh mes asaj që është e drejta dhe mes asaj që përbën dhunë. Jam njohur sot nga mediat, nuk kam pasur një komunikim nga asnjë drejtues apo instancë, qofta jo e policisë apo hetimore. Në akuzë sot është policia e shtetit. Unë dje kam pasur komunikim të vazhdueshëm, e kam bërë atë me dije publike. Sot më shtohet edhe më shumë dyshimi dhe vëmendja mbi atë çfarë ishte një ngjarje e shëmtuar që ka ndodhur dje në Shkodër. Kërkoj që të hetohet thellësisht për atë çfarë ka ndodhur. Kam dyshime të qëndësishme për bashkëpunim edhe të instancave të shtetit, në këtë rast policisë së shtetit, për atë çfarë ka ndodhur. Përndryshe është e pajustifikueshme mos reagimi në Shkodër, në ndryshim nga të gjitha qytetet e Shqipërisë. Protesta paqësore është një drejtë civile të gjithëve, edhe kryetarit bashkisë, edhe gjithë secilit prej nesh. Populli reagoi dhe do reagoi dhe do të reagoi gjithmonë kur i bëhet një padrejtësi. Në Shkodër protesta dhe lëvizje të tilla ndodhin një herë në javë. Ne kemi pasur para disa ditësh një të tillë pas orës të detyrimit për karantinë. Dhe demonstruesit, të gjithë ata që marshuan dhe marshojnë në qytet, nuk bëjnë asgjë tjetër përveç se thrasin për një të drejtë sublime, për një të drejtë që njerëzit kanë për të jetuar të qetë në vendin e vet, duke kërkuar që shteti të bëjë vetëm detyrën kundër dhunës policore dhe kundër çdo dhune që shteti jon vazhdon mbi njerëzit tan. Unë kam qenë dhe kam lëvizur me qytetarët e Shkodrës nga posta deri tek sheshi 2 prilli. Çdo anatemim që bëhet në adresën time, por edhe të qytetarëve të ndershëm të këtij qyteti, është e pa denjë për një shtet policor ushtarak. Në ushtri jepen urdhra, detyrat e policisë së shtetit janë të mbrojnë të gjithë ne, të mbrojnë pronën publike, të mbrojnë institucionet. Aq më tepër kur bëhet fjalë për selinë një partie politike. Një kërkesë legjitime jo vetëm e imja, e deputetëve të Partisë Socialiste, e qytetarëve të thjeshtë që kanë marrë pjesë në protestë, të gjithë atyre që kanë marrë në telefon numrin 129 për të denoncuar akte të dhunës, të verifikuara pas mbarimit të marshimit, do duhet të kishin një përgjigje legjitime nga shteti. Fakti që nuk ndërhyhet dhe përkundrazi është një hakmarrje sot ndaj kryetarit të bashkisë, nuk mban përshtypje, ka ndodhur edhe më përpara nga policia e shtetit, mua nuk më trem, përkundrazi, unë do të kërkoj që t'i çohet e drejta dhe të kërkohet deri në fund hetim. Ka pasur një pengim nga ana juaj për mjetet e gjatëpikësve për mos t'i quar në kohë për shkak. Ka një komunikim zyrtar të regjistruar dhe mendoj që është pjesë e padiskutueshme e kërkimit nga hetimi që un kam bër pranë institucionit të prokurisë. Në asnjë rast Bashkia e Shkodër nuk vepron ndryshe për vetëm se duke respektuar ligjin. Protesta është organizuar nga Partia Demokratike apo jo? Tek sheshi. Pse u ndërpret pikërisht tek sheshi 2 prill? Pse u kthyet pas? Koincidenca? Unë do t'ju bëj me dije edhe kamerat në qytetin e Shkodrës. Policia e shtetit mund t'i ketë në dispozicion, ata përdoren për hetimin e çdo krimi që ndodh në qytet. Edhe në rastin e tillë do të jenë një dëshmi për akuzën që unë kam ndaj policisë së shtetit për mosveprim. Nuk duhet të guxojë askush që ngjarje shumë të rënda që ndodhin në Shqipëri të marrin një qasje politike. Në qytetin e Shkodrës, në të gjithë Shqipërinë, qytetarët pavarësisht bindjeve politike, pavarësisht nga vijnë, pavarësisht çfarë bëjnë, ata protestojnë. Unë jam e lumtur që njerëzit sot reagojnë. Është organizuar protesta nga Partia Demokratike apo jo? Partia Demokratike nuk ka organizuar apo ka ullhequr një protest. Partia Demokratike kur organizon protesta dhe besoj që ne kemi dhënë shembullin
e kemi dhënë edhe me praninë tonë në çdo rast të një marshimi qytetar. Ne kemi qenë dhe jemi gjithmonë korrekt. As në kohët më të errëta, Shkodra, as në periudhën më të vështirë që kemi kaluar me 30 qershor, Shkodra nuk ka bërë asnjë qytetar i Shkodrës ka reaguar me qytetari, me rregull, ashtu sikurse në fakt nderi dhe historia edhe vetë gjeneza e tij. Se mori pjesë në një tubim të paligjshëm. Socialiste, a mund të ketë qenë një skenar i mirëmenduar ose ju mund keni rënë prej e kësaj loje sepse është kaluar përpara se lisë Partia Socialiste dhe mund të ketë qenë qëllim. Është hera parë që mbahet një itinerari i tillë. Është kaluar para prefekturës, është kaluar para bashkisë Shkodra dhe edhe kjo godinë. Dje, unë ka marrë në telefon për duke denoncuar akte dhune që priteshin të ndodhnin edhe para bashkisë së Shkodrës. A keni një provë për kohën kur e keni njoftuar policinë dhe mënyrën se si e keni njoftuar? Po tjetër, regjistrimi pra numrit 129 të thirrjeve të mia mund të bëhet publik nga instancat e policisë. Se mori pjesë në një tubim të paligjshëm. Unë jam qytetare e Shkodrës, jam qytetarja e parë e Shkodrës, marr pjesë në çdo takim, në çdo reagim që unë, qytetare, gjykoj që është e drejtë. E drejta për jetën, e drejta për të luftuar dhunën, e drejta për t'ju përgjigjur me reagim qytetar dhunës, mendoj që është drejtë e gjithë cilë. E drejta për dhunën të gjenerojnë në dhunë? Unë jam ndër ata që kam denoncuar e para, dhe mendoj që çdo instancë dhe i qëndroj për sëri të njëjtit reagim. Institucionet janë ato që ne në mbajnë edhe qetësinë edhe rregullin e qytet, përfshirë edhe si cilselit e partive. Prandaj mos reagimi është i padenjë. Unë e kam akuzuar dhe vazhdoj të akuzoj policinë e shtetit për mos reagim. A keni pasur një reagim nga policia? Vinin vetë protestuesit për të larguar ato minorë. Kanë reaguar protestuesit, kamerat e juaja janë fakt, e kanë demonstruar këtë. Duhet ju theksoj që ajo çfarë ka ndodhur pas mbarimit të marshimit. Dhe sigurisht edhe mbrëm gjatë natës edhe ditës ka pasur edhe policia bashkiake ka qenë 24 orë në punë. Pikrisht për sinjale që ne na kanë ardhur, i kanë ardhur edhe policisë për veprime jo të rregullta të personave që nuk kanë lidhje me qytetarinë, nuk kanë lidhje me Shkodrën. Datës për datë ditës nuk u pa asnjë polic. Nuk është e vërtetë, imi, unë mund t'ju jap këtu kamerat, jo vetëm kamerat e juaja, por kamerat e regjistrimit. Qytetarët kanë vepruar në mënyrën më korrekte, duke ju përgjigjur. Akoma nuk arrit të kuptoj pse policia duhet të vepronte mas 40 minutash.